Përshëndetje gjithëve. Është kënaqësi të ritakohem me ju në debatin e sotëm pas fazës përgatitore që kemi pasur bashkë. Në këtë periudhë vështirë pandemie është më e rëndësishme të kujdesemi për njerëzit tanë dashur, ndaj si fillim dua t'ju uroj shumë shëndet juve dhe familjarëve tuaj. Uroj të jeni mirë ju dhe familjarët tuaj. Sot do kemi debatin e dy superskollave, do thoja unë, që jam shumë e bindur që do na sjellin një përballje super energjike, do na sjellin plot argumentet shumë llojshme që me të vërtetë do na duhen, do na ndihmojnë më tutje. Kemi shkollën 11 Shkurti nga Libohova dhe shkollën Fuad Babani nga Vilishti. Gjithashtu pjesëmarrës në debatin e sotëm do kemi dhe Jurin, pranëtar tonë të Jurisë, po ju prezantoj me Suela Lala. Suela është aktiviste për drejtat e personave me aftësi të kufizuar në Shqipëri. Olton Kadaifçiu, Oltioni ka studiuar sociologji dhe filozofi në Universitetin e Tiranës, gjithashtu ka punuar në organizatat joqeveritare në Shqipëri e Kosovë. Gjithashtu kemi antar të Jurisë dhe Jonid Gjorgjin. Jonidi është këshilltari kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Njës, dua t'ju uroj mirëseardhjen dhe ju mësuesve të cilët keni dhënë një kontribut shumë të rëndësishëm në përgatitjen e nxënësve për ditën e sotëm, për debatin e sotëm. Përgatitja atyre është komplet merit e juaja dhe bashkëpunimit tuaj që keni pasur me nxënësit, me vullnetin e tyre dhe me dëshirën e tyre për të bërë pjesë e këtij lloj debati. Unë jam shumë e bindur që me jurinë e mrekullueshme që kemi, me nxënësit e mrekullueshëm që kemi, ne sot do kemi një proces shumë profesional dhe do ju garantoj që do jetë një proces plotësisht i drejtë dhe plotësisht i paanshëm. Redebate 5.1 zbatohet nga Libornetik për të katërtin vit radhas në partneritet me Kongresin Rinor Kombëtar, me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, gjithashtu me mbështetjen e Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, Bashkinë Tiranë, United Nations Albania, UNFPA Albania, UNICEF Albania, me Raikon, Tibo, Bukinis dhe kompania One. Ky projekt është i shtrirë në plot 61 bashki të vendit dhe përfshin plot 100 shkolla të mesme. Si që dini, çdo debat ka rregullat e tyre, ndaj dhe ne duhet të përpiqemi ti përshtatemi dhe ti përmbahemi këtyre rregullave. Po ju a rikujtoj dhe njëherë rregullat në mënyrë që ti keni të freskët dhe të mos kemi ndonjë devijim apo ndonjë parregullsi gjatë debatit. Ndonse jam e bindur që nuk do ketë të tilla gabime. Si që dini, ju nuk mund bëni zëvendësime tani në këtë moment, pasi grupi juaj ka përcaktuar të 8 antare që do flasin, pra ju i jeni të plotësuar nga antarët, nuk mund bëni zëvendësime, zëvendësuesit do i lëm të na ndjekin debatin. Si në debatin e parë ashtu dhe tek i dyti, tema do hidhet më anë të shortit dhe gjithashtu dhe qëndrimi që ju vetë do mbani do përcaktohet më anë shortit, për këtë do na ndihmoj Justini nga Libornetik. Si që dini dhe ju a shpigoj dhe Justini më përpara, do keni një periudhë 7 minuta shkoh, kjo për të përgatitur më tepër për argumentet që do sillni e tjerë e tjerë për temën që do debatoni. Justini do t'ju ndihmoj për të kaluar në një rum të veçantë. Tek debati i parë do keni mundësinë të flasë çdo antar. Pra vetëm nga një herë, do keni mundësi të flasim të gjithë antarët e grupit, por me një kohë të kufizuar prej 1 minute. Pra se cili për jush kam vetëm 1 minutë kohë maksimale për të dhënë argumentin. Por sigurisht nuk jeni të kufizuar sa i përket minutës, sa i përket argumentit, ju mund ta jepni ata argument deri në 1 minutë kohë, po pa një kohë minimale. E fillon gjithmonë skuadra që mban qëndrimin pro, dhe më pas pasohet nga debatusi i grupit kundër, e kështu me radhë në mënyrë të alternuar derisa secili nga ju të ketë dhënë argumentat e tyre. Ndërsa tek debati i dynë, ne do kemi një përballje titanësh, do thoja unë, përballjen e liderave apo përfaqësuesve të grupit, të cilët do kenë të drejtën e fjalës 4 herë me një kohë maksimale prej 2 minutash. Dhe këtu nuk do keni kohë minimale, dhe më thënë mund të flisni atë sa mendoni të arsyeshme për dënë argumentin. Do ju kërkoja në mënyrë që të bashkëpunojmë dhe bashkëveprojmë akoma më mirë me njëri tjetrin, që ta njohim akoma më mirë njëri tjetrin, të mbajmë gjithmonë kamerat hapur. Kjo jo vetëm për të njohur dhe bashkëvepruar, por sigurisht edhe për të mos u penalizuar nga juria pastaj, pasi ju e dini që mbajtja kamera fikur konsiderohet si jo pjesëmarrje. Ndaj nuk dua që asnjëri nga ju të penalizohet në këtë aspekt.
nga juria. Ndërsa ju këshilloj që në dhënien e argumentit, ju t'i sillni argumentet ashtu sikur ju i keni strukturuar në mendjen tuaj, pa i lexuar ato shabllon më anë të telefonit apo pajisjeve ku ju jeni lidhur. Ndaj, tani do ftoja, nëse nuk ka ndonjë paqartësi, do ftoja Justinin të hedhim shortin për sa i përket temës. Dhe Justinin na ndihmon. Okay, shohim çfarë teme do diskutojmë në debatin e parë. Përdorimi i Photoshopit në botën e marketingut dhe në media promovon një imazh jo real dhe jo të shëndetshëm të trupit. Kjo është tema me të cilën dy grupe do debatojnë. Shkolla e parë që do zgjedh qendrimin në shkolla 11 Shkurti. Shohim çfarë qendrimi do mbaj shkolla 11 Shkurti. Okay, do mbaj qendrim pro, pra shkolla 11 Shkurti do mbaj qendrim pro, ndërsa Fuad Babani do mbaj qendrimin kundër. Ju do e gjeni për lehtësi temën dhe tek chati, përdorimi i Photoshopit në botën e marketingut dhe në media promovon një imazh jo real dhe jo të shëndetshëm të trupit. Pra shkolla 11 Shkurti mban qendrimin pro dhe shkolla Fuad Babani mban qendrimin kundër. Tani kemi periudhën 7 minutë për të përgatitur, mos prekni asgjë në pajisjet tuaja, Justini do ju kaloj në mënyrë direkte tek rumet e përgatitura. Shumë suksese të dyja grupet dhe ju presim me plot argumenta. Të gjithë i pëlqejnë historitë, për më tepër, ato të vërteta. Gjithçka nisi. Ky nuk bo. Ky bo më pra. Jo pra, nuk bo. Dhe kështu lindi Tibo, platforma që bashkoj shqiptarët kudo, në të gjithë botën. Arsyeja, sepse Tibo ofron gjithçka për të gjithë. Ka opsione të shumta, por të thjeshta për të përdoru. Me Tibo, ti zgjedh vetë kur dhe çfarë të shoh, sepse e ke këtë mundësi. Sa i takon eventeve, ne kemi programacionin më të plot në gjuhën shqipe, pa harruar sportdarësit dhe ata që nuk duan të lënë pandjekur asnjë film. Sigurisht, edhe një arkiv shumë të pasur. Dhe gjitha këto i merr me vete kudo. A thua, si je gjatë gjithë kohës në kinema. Por me familjen pranë, na pëlqen më së shumti në shqiptarve, sepse Tibo është Tibo, dhe gjithçka tjetër, histori. Çdo ditë më mirë. Ju e keni përfunduar kohën, jeni përgatitur besoj. Oho, nuk shoh fytyra emocionuese. Ku është energjia që na duhet? Ja, bravo. Në rregull, atëherë, do fillojmë pa humbur kohë me shkollën që mban qendrimin pro dhe ajo shkolla 11 Shkurti. Në mënyrë të alternuar, e fillon shkolla që mban qendrimin pro, më pas e merr shkolla që mban qendrimin kundër dhe kështu derisa të gjithë anëtarët të flisni. Ju lutem, keni parasysh nuk mund ta merrni fjalën më shumë se një herë. Pra vetëm një herë do keni të drejtën e fjalës. Nuk mundeni ta merrni për të dytën herë dhe nuk mund bëni replika me njëri tjetrin për të dytën herë. Kështu që jepeni sa më shumë forca, na sillni sa më shumë energji. Dhe ju uroj shumë suksese. Kë kemi nga shkolla 11 Shkurti që do marr fjalën e parë?
Jep e ne jet. E ne jada. Yes. Të njësit? Po mund fillosh, po mund fillosh. Për shëndetje, jam Eliada Dhusoni, nga është gjimnazi një vjetë shkurt Ilipa Ovës. Përsa e përket temës, ne jemi në vitin 2021, dhe si të rinë të kësaj shoqërie, që ecën me një ritëm kalit të shpejt zhvillimi teknologjik, nuk mund të mos e vëmë lesë si përqasje të konceptet dyshojnë dita ditës. Dhe kjo e gjitha si pasojë e Photoshopit. Thomas Knoll është një programues me famë botërore, e si të shprehet se, do të doja shumë që njerëzit të ktheheshin pas në kohë dhe të vinin re dhe shikonin një fytyrë, një trup, ashtu siç është në të vërtetë. Ky është një citat shumë interesant, cili na vjen si një dritë alarmi në lidhje me imazhet që ne shohim ditë për ditë. Madje edhe kur shikojmë albumet tona familjare të vjetra, na duket sikur është një botë krejt tjetër, shumë e ndryshme, me një ndryshim drastik me imazhet që ne shohim çdo ditë. Pale, nëse shikojmë edhe reklamat e viteve 90 apo viteve më parë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Fiorella Golli nga gjimnazi Fuad Babave në Bilisht. Jemi dakord me faktin se jetojmë në vitin 2021 dhe ritmi i zhvillimit teknologjik ecën me ritme të larta, por jemi kundër pohimit të temës sepse ajo trajtohet në mënyrë shumë shablone dhe redukton në mënyrë drastike rëndësinë e mendjes tonë dhe faktin se ne kemi të drejtën e zgjedhjes. Për sa i përket asaj që paraforcja përmendi, Thomas Knoll, ndoshta ai e ka lidhur atë citim me nostalgjinë që ka me fëmijërinë e tij, por ndoshta edhe me faktin se përdorimi i Photoshop ndonjëherë bëhet pak të keq. Faleminderit. Faleminderit. Kush do na sjell argumenta pra? Përshëndetje, unë jam Denisa Hunda nga gjimnazi 11 shkurt i Libohov. E dëgjova me vëmendje para forsen dhe më kapi vesh që një fjalë që më ngeli kështu, domethënë që mbas e ka pasur nostalgji. Nuk mendoj se është kjo, unë mendoj se ne po shohim ditët e sotme që kemi reklama të cilat kanë si qëllim shitjen dhe instrumenti shitjes së tyre është përpunimi apo përmirësimi i fotove. Po për mendimin tim nuk është një gjë e mirë, pasi tregtia ka në qendër individin. Dhe pa të çdo gjë do të ishte e kot. Dhe unë personalisht jam kundër manipulimit të individit apo kundër shtemërimit të realitetit dhe kundër çdo sjellje të individit në mënyrë perfekte. Ne jemi njerëz dhe siç e dimë të gjithë, perfeksioni nuk ekziston. Prandaj e mira do të ishte që të jetonim atë realitetin siç është dhe të sillemi në mënyrë reale, si në jetën tonë personale ashtu dhe në rrjetet sociale apo në reklamat e ndryshme. Domethënë neve duhet të paraqesim dhe të pasqyrojmë tek njerëzit atë çka jemi në të vërtetë, realitetin, dhe jo ta manipuloj me anë të Photoshop. Faleminderit Denisa. Përshëndetje, atëherë jam Anastas Arkada, nga shkolla Fat Babani. Paraforcja pati pak a shumë të drejtë, se ky fenomen ka ndikuar vërtet. Por ne nuk mund të kemi këtë lloj para ju kemi për modelet, për shkak se nëse ato ndikojnë tek njeriu, ne nuk mund t'i ndalojmë ato në të ndikim, se çdo njeri ka të drejtën e tij në ndikim, në pëlqim dhe në natyrshmërinë e fytyrës që ai pëlqen ose edhe trupi. Prandaj edhe nuk jemi kundër. Faleminderit. Faleminderit. Unë përshëndetje, unë jam Disa Sheu, përfaqësuese e gjimnazit 11 shkurti. Jam plotësisht dakord se media promovon një imazh jo real dhe jo të shëndetshëm. A ka ndodhur ndonjëherë që në kryeartikullin e ndonjë gazete të shikoje të shfaqet një vajzë me forma të folme apo mbi pesh? Sigurisht që jo, sepse media synon që të përcjell një imazh jo të shëndetshëm si vajzat me trup shumë të dobët dhe perfekt si në rastin e modeleve, ku pothuajse se të gjitha kanë një strukturë trupi dhe kjo nxit një lloj pakënaqësie, sidomos te adoleshentët. Sipas statistikave, shumë nga adoleshentët shtyhen në mënyrë graduale drejt anoreksisë. Pasojat e saj mund të shkojnë deri në vdekje. Ky fenomen është vënë më shumë rreth e gjinia femërore, ku pothuajse 36% e tyre preken nga anoreksia. Shumë vajza mbi pesh, të cilat dëshirojnë të jenë pjesë e modelingut, nuk mund të jenë pjesë e saj dhe si zgjidhje vetme ato shtyhen drejt anoreksia. Pa pasoja e promovimit të një imazhi jo real dhe jo të shëndetshëm mund të jetë fatale. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje, Mariola Haxhia nga gjimnazi Fuad Babani. Duke dëgjuar me shumë vëmendje para folsen, më lindi pyetja se çfarë na vjen në mend kur dëgjojmë fjalën modele, dhe atë që përfitojmë ne janë
këmbët e gjata, apo një stomak i shesht, apo dhe një fytyrë e pastër që shkon deri në përfitosmëri. Prandaj unë doja të thoja se ne jo të gjithve na ka falur natyra njësoj, dhe të thoja se gjatësia apo peshat trupore është diçka gjenetike, dhe ato edhe pa Photoshop reflektojnë këtë imazh. Në anë tjetër, ne duhet që të marim vullnetin e modeleve, të cilat kanë atë vullnetin për të shkuar në palestrë apo për të ndërmarrë dieta të mirë organizuara për të arritur ato qëllimet e tyre, dhe jo t'i fajsojmë ato ne për ndjesit tona të këqija që na fali. Faleminderit. Faleminderit ty. Grupi tjetër? Tjetër? Të filloj unë? Sigurisht Photoshopi na bën të dukemi bukur me trup të palestruar e të tjera, por a kemi menduar ndonjëherë për zhgënjimin që ajo mund të na sjellë? Mund ta bëjmë këtë veprim. Okej, okay, jam dakord. Po më pas zhgënjimi a nuk do jetë më i madh se dëshira për të vazhduar me Photoshop? Unë besoj se njeriu duhet ta pranoj veten. E përmbyllë të sërë? Mbyllë argumenti? Okay, bukuria nuk duhet të ekzistojë vetëm për ata. Më të vazhdoj. Faleminderit, po koha ka përfunduar. Përshëndetje, unë qëmë Leticia Gjeko, vim nga shkolla Fuad Babani, dhe deri diku jam dakord në parafolësit që Photoshop i vërtet promovon një imazh real. Por nëse e mendojmë në pjesën e marketingut, çfarë do të ishte marketingu pa Photoshop, pa editimin e fotove dhe pa i bërë ato më të kuruara, më të bukura, në mënyrë që të kemi sa më shumë shitje dhe produktivitet për këto produkte apo imazhe që mund të shesim apo të promovojmë. Faleminderit. Faleminderit. Shkushinetri, jam Gjilë Sabuzon, ka përfaqësuese Gjimnazi 11 Shkurti. Jam pro temës, sepse po të shikojmë rrjetet sociale, si për shembull Instagram, Facebook, Twitter, kohët e fundit janë bërë shumë të ndjekur nga të rinjtë. Dhe sipas një studimi që është bërë nga Shëndeti Publik në Britaninë, madhe nga mosha 14 deri në 24 vjeç, janë shumë të lidhur kundrejt Instagramit për rrjetet sociale. Dhe këto aplikacione shikojmë se këta të rinj janë shumë të varur, madje ka dikuar edhe nga ana psikologjike, sepse ata po ushqehen me një përshin nga gjëra shumë jo reale dhe kjo ka ndikuar mjaft përkeq te ta, sidomos nga ana psikologjike, sepse mendojmë se ata janë perfekt dhe ne jo. Dhe kjo bën që gjithashtu të kryejnë madje shumë persona të rinj, kryejnë dhe operacione plastike, të cilat kanë ndikuar përkeq ndonjëherë tek individ të ndryshëm. Madje edhe në prishjen e imazhit të tyre real nga ata çfarë janë. Faleminderit. Në grupë tjetër? Përshëndetje, unë jam Sindi Nikolovski nga Gjimnazi Fuad Babani Bilisht. Atëre, modifikimi fotove është vetëm një detaj dhe nuk ka pse të përfaqësojë të gjithë shoqërinë. Fakti që njerëzit kompleksohen nga vetja e tyre është çështje pak më e thellë dhe ndikon edhe çështjet personale, nuk ndikon vetëm Photoshopi. Jo më larg se dje, Bebe Rexha, një këngëtare me famë ndërkombëtare, ka publikuar një foto të saj ku paraqitej me celulitin, me striat, me fytyrën e saj të lodhur, për të treguar fansave të saj që ata duhet ta duan atë për zërin e saj, për talentin e saj dhe jo për atë që ajo shfaqet, sepse është puna e saj, është biznes të përdorit Photoshop, sepse atyre kërkohet të paraqiten si imazhe reale në mënyrë që publiku t'i doj. Por në të vërtetë ata janë thjesht njerëz normal si të gjithë ne dhe ne nuk duhet të tregohemi kaq sipërfaqësorë në momentin që vendosim të gjykojmë ata, sepse në fund të fundit ne të gjithë jemi të vetëdijshëm që kush më pak e kush më shumë edhe ne vetë përdorim Photoshopin apo jo. Faleminderit. Faleminderit, Stindi, do të kërkoja të lutem të rregullosh telefonin pasi ta kthesh në auto rotate, pasi na del në pozicion jo të favorshëm. Po, po e rregulloj tani, të kërkoj ndjesë. Okej. Okay. Faleminderit. Në rregull? Grupi tjetër? Përshëndetje, unë jam Kei Bufi nga Gjimnazi i Shkurtit Libo. Për sa i përket përdorimit të Photoshopit, unë mendoj se ai ka disa përfitime nga anë monetare në botën e marketingut digital.
Reklamat sot në ditët e sotme janë në një fazë tjetër me anë të përdorimit të Photoshopit. Shumë njerëz përdorin, blejnë produkte dhe gjëra të tjera në internet me anë të reklamimit të saktë të tyre. Faleminderit. Faleminderit. Kupi tjetër? Përshëndetje, unë jam Sadila Serjani nga Gjimnazi Fuad Babani. Para forsi, si që dëgjova se nuk më mbështet tek tema e tij, që është tema kundër Photoshopit, po i tha disa përfitime të Photoshopit. Kështu që unë thjesht desha, duke qenë se ai tha përfitime të Photoshopit, unë dua të them se unë i bashkoj mendimin e tij. Se Photoshopi është një program që na ndihmon në botën e marketingut, sepse jemi në vitin 2021 dhe duhet të bazohemi tek këtë programë. Që e bëjmë botën e marketingut shumë të ecë shumë më përpara, sa ajo siç mund të ishte bota e marketingut në vitet më parë. Siç tham, nëse shohim fotot e viteve 90, reklamat e viteve 90, ato janë shumë ndryshe nga reklamat që janë sot. Dhe askush nuk do të blinte një produkt që nuk tregohej nga një person shumë i kuruar. Kështu që Photoshopi është i nevojshëm për promovimin e produkteve. Faleminderit. Faleminderit. Kupi tjetër? Ilgerta, mund të vazhdosh? Temi Photoshopi ka përmbajtur një sistem programimi software i cili ka për qëllim që të mbrojë imazhet dhe të japi, domethënë, imazhet e një trupi të shëndetshëm, jo të shëndetshëm, por thjesht një imazh të bukur, domethënë. Ka ekziston. Dhe nuk tregojnë asë një imperfekcion lëkure. Photoshopi nuk përfaqëson realitet. Duhet të jemi racional dhe fa nuk është për ne. Faleminderit. Faleminderit. Vazhdojmë shkollën tjetër, shkolla Fuad Babani. Shëndetje, Elia Hoxha nga shkolla Fuad Babani. Jemi dakord që një pjesë e përdorimit të Photoshopit na bën që ne të mos japim një imazh jo real, por Photoshopi ka ndihmuar shumë në pjesën e marketingut, duke bërë që shumica e shitjeve të produkteve të rriten. Po ashtu është një çështje se siç është zhvilluar çdo gjë, po zhvillohet edhe fusha e marketingut, duke bërë Photoshopi një pjesë të pandashme. Dhe jo vetëm Photoshopin, por çdo program tjetër për rregullimin e fotove, qoftë edhe të videove. Dhe është më shumë një çështje që njerëzit vetë duhet të binden me idenë se nuk mundet të arrijmë çdo gjë që ne shikojmë online. Thjesht duhet të shikojmë pjesën e produkteve dhe se çfarë ato duan të promovojnë. Faleminderit. Faleminderit. Shkolla 11 Shkurti, besoj është djali që ndodhet me Ilgertën. Ilgerta më dëgjon? Zysha, është djali, besoj, antari tjetër? Okej. Okay. Ilgeta, të lutë, mund t'i bësh në mute? Kam përshtypje që Ilgeta nuk puna dëgjon. Zysha, mund t'i dërgosh një mesazh, të lutë? Thjesht që t'i bëj në mute mikrofonit. Më duket se Ilgeta doli fare. Ana, të lutem, një antar tjetër nga skuadra, dhe të flasë dy herë sepse nuk mund të zgjatemi pjesën e parë. Në rregull, atëherë. Ju të flas një nga nxënës. Okej, Zysha, mund ta përcaktosh se kush? Po, mund të flas një Najada. Najada? Okej. Një Najada, në fakt. Në rregull. Pasi dëgjova të gjitha anëtarët e palës tjetër që mbështeten argumentet kundër përdorimit të Photoshopit.
Unë vazhdoj të mbetem pro, vazhdoj të mbetem efort, domethënë të qëndroj efort dhe argumenteve të mia për përdorimin e Photoshopit në i cili nuk ndik nuk ndikon bari. Po. Mund ta marrë dikush tjetër ju lutem? Ku është drejta e fundimit ndaj? Do ishte Joana, do të kemi një dëmje antarë mund të japë mundësin që shë. Është okej. Okay. Në regullë, vazhdojmë me grupit tjetër nga Fuad Babani. Përshëndetje, quhem Denata Hoxha dhe jam nga shkolla Fuad Babani Bilisht. Atëherë, dua të them që është shumë e vërtetë që çdo ditë ne shohim në reklama modele me fytyra porcelani sa në ndonjë moment prisin nga çasti në çast që të përsojnë ndonjë grëvitishtje. Por në fakt na pëlqen ky imazh që ne shohim dhe si na pëlqen, ku e kuptojmë ne këtë. Ne çdo ditë japim mjaft klikime me mira klikime, madje kur shikojmë diçka që nuk ka funksionuar në mënyrë perfekte në ndonjë reklam, shpesh japim dhe komente negative. Dhe nga këto komente negative arrihet të kuptohet sepse arrihet të kuptohet se shoqëria jonë e kërkon të bukurën, e kërkon diçka pavarësisht se ajo mund të jetë perfekte apo përfaqëson një imazh jo real. Dhe na pëlqen. Dhe prandaj dhe jemi kundër temës që Photoshopi promovon një imazh jo real dhe jo të shëndetshëm, por në fakt është dobi prurës, ashtu siç dhe parafolësit e grupit tim i përmendën dhe argumentat pro. Faleminderit. Faleminderit. Unë ju falenderoj shumë të dy grupeve për përgatitjet dhe argumentet që na sollët. Tani është momenti të shohim për të përcaktojmë temën më anë të shortit dhe për këtë do na ndihmoj Justini. Do shohim temën që do debatojnë dy liderat e grupit. Justin, të lutem mund të na ndihmosh me shortin? Në rregull, po tentojmë sërish. Atëherë, tema përgjithësisht është lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10 deri në 18 vjeç është justifikuar. Kjo është tema me cilën do debatojnë, do përballen dy liderat e grupeve. Shohim qëndrimet që do mbajnë shkollat. Shkolla e parë për të zgjedhur tashmë është radha e Fuad Babanit. Shohim çfarë qëndrimi do mbajë shkolla Fuad Babani. Shkolla Fuad Babani do mbajë qëndrimin. Ta shohim. Kundër. Okej, okay, shkolla Fuad Babani do mbajë qëndrimin kundër dhe shkolla 11 Shkurti do mbajë qëndrimin pro. Keni 7 minuta sërish për të përgatitur dhe rikthehemi pastaj në përballjen e liderave. Shumë suksese. Mos shtypni asnjë gjë tek pajisja juaj, sepse Justini do ju kalojë në mënyrë direkte. Të gjithë i pëlqen historitë, për më tepër, ato të vërteta. Gjithë shka nisi. Ky nuk bo. Ky bo më pra. Jo pra, nuk bo. Dhe kështu lindi Tibo, platforma që bashkoj shqiptarët kudo, në të gjithë botën. Arsyeja, sepse Tibo ofron gjithë shka për të gjithë. Ka opcione të shumta, por të thjeshta për të përdoru. Me Tibo, ti zgjedh vetë kur dhe çfarë të shoh, sepse e ke këtë mundësi. Sa i takon eventeve, ne kemi programacionin më të plot në gjuhën shqipe, pa harruar sportdarësit dhe ata që nuk duan të lënë pandjekur asnjë film. Sigurisht, edhe një arkiv shumë të pasur. Dhe gjitha këto i merr me vete kudo. A thua, si je gjatë gjithë kohës në kinema. Por me familjen pranë, na pëlqen më së shumti në shqiptarve, sepse Tibo është Tibo dhe gjithçka tjetër histori. Çdo ditë më mirë.
Në rregull atëherë, shoh që jeni gati, i përgatitet mirë argumentet. Po. Në rregull. Në rregull, do ju lutesh edhe një herë të mbajmë të gjithë kamerat hapur në mënyrë që të bashkëveprojmë me njëri tjetrin. Okej, është koha për të parë debatin apo përballjen e dy liderave të grupit. Do ftoj pa humbur kohë shkollën që mban qendrimin pro. Dhe në këtë rast shkolla 11 Shkurtit dhe më pas shkolla Fuad Babani. Shumë suksese të dy liderave. Faleminderit. Ndërkohë, ne si antar, ju si antar grupit, nuk e di pse u përfshiva, ju mund të i mbështesni liderat tuaj me anë të reaction që keni këtu tek platforma e Zoomit ose me anë të mesazheve, po ju lutem mos dërgoni argumente tek chati, por vetëm mesazhe suportuese apo mbështetëse. Hajde suksese, fillojmë pa humbur kohë. Përshëndetje edhe njëherë. Unë jam Denisa Hunda, siç e përmenda edhe pak më lart. Tema jonë ishte lejimi i telefonave tek fëmijët nga mosha 10 deri në 18 vjeç. Unë jam pro këtij kësaj teme, pasi telefoni tek fëmijët domethënë lejon një qasje më të lehtë tek informacioni dhe i lejon atyre që të kenë dhe të marrin një uri shumë më të mira, shumë më shumë, nga që mund të marrin nga libra. Plus që ne jemi në shekullin 21 dhe kjo është periudha e digitalizimit të gjithçkaje dhe nëpërmjet internetit neve mund të lexojmë edhe libra të digitalizuar pa pasur domethënë nevojën për të shkuar në bibliotekë apo për diçka tjetër. Gjithashtu ne jemi brezi teknologjisë dhe teknologjia na ka ndihmuar shumë në avancimin tonë dhe në procesin mësimor, gjithashtu në kohën e pandemisë. Mendoj se do të ishte pa mundur që ne të bënim ballë pa pasur një telefon. Do të thënë, mësimi besoj se do ishte ndërprerë, nuk do kishim mundësinë për të zhvilluar mësimin online pa pasur një telefon apo një mjet të teknologjisë të zhvilluar, të avancuar. Faleminderit. Faleminderit ty. Atëherë përshëndetje edhe një herë, unë jam Sindi Nikolovski nga Gjimnazi Fuad Babani i Bilishtit. Atëre, ne jemi në mënyrë kategorike kundër faktit që telefonat duhet jenë të lejuar në moshën 18 vjet, për shumë arsye. Fillimisht njerë duhet të përmendim shëndetin fizik që shkakton telefoni, si që është për shumë dëmtimi i syve, dhe doja në fakt të theksoja pjesën që vajza tha për faktin që njerëzit nuk mund të shkojnë në biblioteka, por mund t'i lexojnë librat online. Ne mendojmë që kjo është diçka shumë e gabuar, sepse përkundrazi ne duhet të mos lejojmë kjo gjë të ndodhë, por fëmijët të shkojnë dhe të lexojnë librat në biblioteke, sepse ku ka më mirë se të t'i lexojnë librat në domethënë live. Dhe gjithashtu doja të prekja edhe temën e bullizmit, që është kaq shumë e theksuar në përjetët sociale, sepse fëmijët në këtë moshë faktikisht janë shumë të papërgjegjshëm dhe ndoshta përdorin një aspekt negativ të shokëve të tyre për ta publikuar dhe për ta kthyer në një lajm për të qeshur në përjetët sociale, dhe kjo është totalisht e gabuar për shkak të papërgjegjshmërisë së tyre. Gjithashtu dua të përmend edhe faktin që ata përbëhen shumë antisociale, janë kaq shumë të varur nga rrjetet sociale dhe nga telefonat, saqë qëndron gjatë gjithë kohës përpara tyre, duke janë anashkaluar dhe neglizhuar lojrat jashtë dhe çdo aktivitet fizik të mundshëm, duke shkaktuar edhe obezitetin në këtë mënyrë dhe duke u bërë antisocial, duke mos pasur shokë, duke mos zhvilluar në këtë mënyrë shëndetin e tyre mendor. Faleminderit. Faleminderit ty. Jam shumë dakord me çdo argument që dha paraforsja ime, por ne duhet të shikojmë dhe anën pozitive. Nëpërmjet telefonit fëmijët mund të argëtohen dhe jemi në një aktualitet që është ndoshta i hidhur për neve në një kohë që është pandemia sheshit dhe jemi pothuajse të izoluar dhe nuk mund të dalim që të shijojmë të argëtohemi jashtë me shokët, dhe telefonat në këtë pjesë na kanë ndihmuar pasi ne mund të kemi një lidhje me njëri tjetrin dhe mund të komunikojmë me njëri tjetrin nëpërmjet telefonave. Domethënë e kalojmë disi kohë duke u argëtuar, duke luajtur në telefon dhe duke biseduar me njëri tjetrin. Kjo ishte ajo që kisha, faleminderit. Faleminderit. Atëherë, normalisht jam dakord që kjo pjesa e pandemisë telefonat na kanë erdhur shumë në ndihmë, por unë mendoj që nuk duhet ta trajtojmë temën vetëm duke
u mbyllën në kuadratin e çështjes së pandemisë, sepse me vërtet telefonat janë përdorur për mësimin online, por të paktën kanë qenë të kontrolluar nga ana e prindërve. Unë mendoj që ne duhet të shqetësohemi për faktin që telefonat ka pasur dhe raste që përdoren në mënyrë të pakontrolluar nga ana e fëmijëve, duke u bullizuar siç e thash në rrjetet sociale, por jo vetëm, ka dhe pasojë akoma më negative, të cilat kanë çuar edhe në çështje depresioni dhe ne këtë e dim shumë që ka adoleshente që për shkak të bullizmit që marrin nga rrjetet sociale kanë çuar deri në vetvrasje. Gjithashtu një fenomen tjetër që ekziston rëndom është edhe pedofilia. Ka shumë njerëz të cilët hyjnë dhe shfaqin një identitet tjetër në rrjetet sociale, duke gënyer fëmijët të cilët nuk janë të vetëdijshëm që ky fenomen ekziston. Dhe shumë faqe, si për shembull të cilat janë plus 18, më thënë faqe që adoleshentët nuk duhet i shikojnë, ato kërkojnë vetëm një konfirmim që jini apo jo plus 18, dhe shumica adoleshentëve e vendosin që janë 19, janë më falni mbi 18 vjetë dhe hynë të këto faqe duke mësuar gjëra që nuk janë për moshën e tyre. Gjithashtu ka dhe shumë lojra të cilat kanë ndikuar në mënyrë negative të adoleshentët, si që është balena blu, që ka plot raste në të gjithë botën, të cilat kanë quar diri në vetvrasit të adoleshentëve. Nëse telefon nuk të lejoheshin, ose të paktën do të lejoheshin për qëllime mësimore, ose për qëllime për të marrë informacione, sepse jam shumë dakord me këtë pjesë që na shërben si burim informacioni, por në momentin që ne ja lejojmë telefonat në mënyrë të pakontrolluar, ata luajnë lojra si që thash balena blu apo Pokemoni, të cilat kanë çuar deri në vetvrasje në të gjithë botën, sidomos edhe në Shqipëri. Faleminderit. Çdo gjë që sa po përmendë është shumë e drejtë dhe unë me mbështes mendimin tënd, por neve duhet të mendojmë edhe pjesën që përdorimi i telefonave tek fëmijët mund të jetë edhe i kontrolluar. Për shumë prindrit mund t'i kontrollojnë telefonat e fëmijëve të tyre dhe jemi në një kohë që duam apo s'duam neve i përdorim telefonat. Si ti apo unë apo dikush tjetër nuk mund të bëjmë dot pa telefon. Dhe normal, duke e arritur që ti kontrollojmë veprimet që ne kryejmë nëpërmjet telefonit, mund edhe të shpëtojmë nga këto problemet dhe nga këto lojrat siç ishte balena blu. Do me thënë, sot bota nuk mund të mendohet pa patur komunikim. Faleminderit. Faleminderit. Si që thashë, unë nuk jam kundër faktit që nuk përdoret për, dhe më thënë që përdoret për arsye të mira. Ka dhe raste që përdoret nga arsye të mira. Mirë, po duhet jemi shumë të vetëdijshëm që fëmijët, prindit nuk mund të kontrollojnë fëmijët e tyre 24 orë, sepse normalisht janë në punë, kanë edhe ata angazhimet e tyre, nuk mund të rinë gjatë gjithë kohës duke ndjekur fëmijët. Çfarë po bëjnë ata? Pastaj ka fëmijë që fshin historinë e telefonit ose i vendosin me kod dhe duhet jemi shumë të vetëdijshëm që është thuajse e pamundur të kontrollosh 24 orë se çfarë bën fëmia me telefonin. Prandaj zgjidhja që ne mund të japim këtij problemi. Është që t'i lejojmë. Po putin dëgjojmë? Po, tani po. Atëre, po thoja që ok, është okay si ndihmon ta mbash krye se interneti merr kërkon më shumë megabajt kur është kamera hapur dhe mund të vazhdosh me argumentin. Po, atëre po thoja që zgjidhja që ne mund të japim këtij problemi është që të paktën në momentet që për shembull fëmijët e përdorin telefonin për mësimin online apo për të marrë informacione, prindit duhet të qëndrojnë mbi kokë fëmijëve, mirëpo gjatë pjesës që ata nuk mundet të kontrollojnë fëmijët, të mos ja lejojnë telefonin sepse jetojmë në një botë ku fëmijët ndikohen edhe nga gjëja më e vogël dhe po them në thonjsa shumë shpejt mund të shkasin dhe mund të shkojnë drejt një rrugë të gabuar, e cila në fund mund të ketë edhe pasoja negative të cilat mund të jenë edhe të pariparueshme. Faleminderit. Faleminderit. Jam e vetëdijshme që prindrit tan nuk mund apo të fëmijëve të tjerë nuk mund të rinë gjatë gjithë kohës duke i kontrolluar ata, por ka një mënyrë tjetër, më të thjeshtë. Tani ne e dim shumë mirë që teknologjia ka avancuar dhe nëpërmjet disa sajteve në Google ose nëpërmjet Wi-Fi, ne mund të bllokojmë aksesimin e faqeve. Dhe kështu që të papërshtatshme, të faqeve të papërshtatshme dhe kështu mund të ndalojmë hyrjen e tyre në sajte që nuk duhet që të hynë. Një tjetër avantazh i mirë i telefonit është se nëpërmjet telefonit neve mund të mësojmë edhe gjuhë të huaja. Dhe kjo do të ishte një gjë shumë e mirë, pasi fëmijët do të jenë më të emancipuar, më të zhvilluar dhe do kenë mundësi të jenë
të mësojnë më shumë gjuhë se sa mund të mësojnë në shkollë. Ke shumë të drejtë. Me vërtet mund të mësojnë gjuhë të huaja, mirë po gjuhë të huaja mund të mësojnë edhe duke frekuentuar kurset duke qenë vetë fizikë, sepse duke pasur gjatë gjithë kohën telefonit përpara dhe për të mësuar një gjuhë të huaj, siç e thash, mund të dëmtohet shikimi, të kalon edhe në obezitet apo shumë të tjera. Gjithashtu një fenomen tjetër që do doja të përmendja është hakimi. Duke qenë se fëmijët janë të papërgjeshëm në momentin që ata hyjnë në një rrjet social, jo të papërgjeshëm, po edhe të jo të mirë informuar, ata vendosin të gjitha informacionet rreth vetes së tyre nëpër këto rrjete sociale dhe ka shumë haker të cilat mundet që ti marrin këto informacione dhe ti përdorin për arsye negative. Gjithashtu edhe gjuha e chatit, e cila sidomos në kohët e fundit është një fenomen apo një problem shumë i theksuar, ku po devijojmë nga gjuha shqipe dhe po përdorin shumë shkurtime apo shumë fjalë të ardhura nga gjuhët e tjera vetëm për shkak të rrjeteve sociale dhe për shkak të përdorimit të telefonave nga fëmijët të kësaj moshe. Faleminderit. Faleminderit, unë ju falenderoj shumë të dy liderave, me të vërtetë shijova këtë përballje tuaje. Tani është momenti të lëm pak kohë juristit për të përcaktuar pikët që do vlerësojnë grupet, dhe ndërkohë që ju jam blidhet, jam shumë kurioze të di nëse ka qenë do pak sfiduese kjo takimi me anë të platformës online. Më that në fillim që ju e keni zhvilluar mësimin në shkolla dhe ndoshta ka qenë pak më sfiduese se të tjerët kjo eksperiencë apo kjo përballje në mënyrë online. Dhe mund të flasim? Po, pa tjetër. Sigurisht, ashtu si që përmendët dhe ju, ne e kemi bërë këtë vit, sidomos këtë vit, jemi në shkolla me mësimin dhe nuk është kemi praktikuar aq shumë këtë metodën e online-it nëpërmjet Zoom apo të tjera. Edhe nëse kemi patur një periudhë të shkurtër në online, kemi qenë vetëm nëpërmjet WhatsApp-it dhe jo në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe ka qenë pak e sikletshme të themi. Por edhe fakti, jo vetëm ky fakt, por edhe fakti që jemi në një kompeticion të tillë si debati ku duhet të kundërshtojmë edhe atëherë kur ne nuk duam, por që e shijuam. E rëndësishme është që ne e shijuam së tepërmi këtë. Edhe na ka vlejtur. Bëhet çeki që keni shijuar. Jam shumë e sigurt që kjo lloj kulture e debatit do ju duhet edhe në bisedime me shoqërinë apo me familjen. Do ju mësoj se sa është e nevojshme të flisni, çfarë argumente duhet sjellni me sa të bazuara në fakte duhet i keni këto argumente. Kështu që përpiquni të përfitoni sa më shumë edhe të shfrytëzoni këto mundësi, se me të vërtetë do ju duhen. Madje edhe temat që ju keni shtjelluar, jam shumë e bindur që do ju duhen në të ardhmen, ndaj bëhet qefi që edhe ju e keni shijuar, edhe na sollet me të vërtetë një përballje shumë e bukur. Nuk e di, keni pas ndonjë temë të preferuar për sa i përket temave që ishin pjesë e paketës apo jeni përgatitur tek të gjitha njësoj? Am flasur? Po. Atëherë, të gjitha temat e përmendura ishin shumë tema të aktuale dhe tema shumë të rëndësishme për ne, si adoleshentë, por edhe për të gjithë botën, domethënë aktualitetin tani. Okay. Për temat që mua më pëlqeu më shumë ishte tema me eksperimentet me kafshët, sepse a kanë ndikuar ata në shëndetësi apo jo? Domethënë zhvillimin e sistemit shëndetësor, duke qenë se unë jam një student që kam dëshirë që të vazhdoj të bëhem një student e mjekësie, unë mendoj, se ajo temë ishte një temë shumë e bukur, edhe mund të gjejmë shumë argumenta edhe pro edhe kundër, por në thell, nuk mund të krahasojmë, jetën e njerëzve me jetën e kafshëve, kështu që nuk e di, shëndetësia ka arritur shumë, nga ajo temë, isha dakord, sepse shëndetësia është zhvilluar shumë nga eksperimentimet me kafshët, dhe mendoj se edhe në situatën që jemi tani aktuale të pandemisë, në qoftë se nuk do kishim bërë vaksinime eksperimente të shumta, nuk do të kishim arritur, që të gjenim një vaksinë që do të jepte rezultatet që ajo dha. Faleminderit, Cedjola, që ndave me ne. Mund të themë dhe unë mendimin tim? Po, pa tjetër.
Nga gjitha temat dhe ajo që sa po përmendi vajza, eksperimentet me kafshët ishte një temë tunduese që dhe më pëlqeu shumë, po gjithashtu më pëlqeu edhe turizmi që ndikon negativisht në mjedis. Ishte një temë aktuale ku mund të kishim plot argumente pro edhe kundër kësaj teme. Interesante. Ju jeni për herë të parë në Read Debate? Po. Edhe neve. E mirë, se do ja merë një dorë. Eri vitin tjetër, do jeni bërë specialista. Po, a mund të, do më thënë, a mund të futemi këtu edhe pasë mos jemi më në gjimnaz? Apo hynë vetëm gjimnazet? Jo, vetëm në gjimnazet. Pse jeni maturante? Jo, po, ne jemi maturante. Po, është sa nga ju jemi maturante? Tre? Po, këtë janë është i gjithë grupe. Po, gjimnazë janë, po. E keni pasë vështirë, besoj, përgatitjen për matur, ndërko përgatitjen për debate? Nuk është se ishte ashtu e vështirë se siç atë edhe ti më parë, ishin tema shumë aktuale dhe shumë të bukura që ne kishim shumë kënaqësi ti përgatisnim. Edhe ishte më shumë si kënaqësi që të mësonim më shumë për këtë temë sesa si një bezdim mbi mësimet e maturës. Është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë në fakt parë nga këtë vështrim. Po ju jeni mbledhur në online apo te shkolla për me diskutu rreth debate? Po ka pasur raste kur jemi mbledhur edhe në shkollë, do me thënë, kur kemi pasur kohë pas mësimit, por edhe në takime në Zoom online, jemi mbledhur për të përgatitur idetë, për të mbledhur me njëri tjetrin, për të ndarë, të tjera, do me thënë. I kemi ku i keni marë konkretisht, keni bazu të paketat, apo në platformën e internetit? Po, u bazuam pak edhe të anketat, sepse na thanë që duhet të bazohesh me aty, por u bazuam edhe në internet, kemi bërë kërkimet të tjera. Kërkime nga lajmet, do me thënë, jo kërkime, për si që kemi pare dhe lajmet, edhe si që kemi ndjekur aktualitetin edhe vetë, edhe do me thënë argumentet tonat, si që në kanë ardhur, ideti kemi ndarë me njëri tjetrin. Bë, që i vej, keni pas ndo pak emocione para se të fillon të debati, ma. Se kështu duke në qetë, nuk e jetë një farë. Nuk pa fund kemi patur emocione, sigurisht. Se të nada. Po, nga që, si që thamë dhe më parë, nuk është se jemi mësuar dhe me këtë pjesën e kësaj platforme dhe po që është një fakt një siklet të flasësh, të kundërshtosh atë çfarë do thotë tjetri, të vjen një mendim diçka. Besoj kjo ka qenë vetëm para fillimit të debatit, se gjatë debatit nuk besoj se kishe emocione, nuk u dukesh në fakt. Më vjen mirë, shumë mirë, por ndërkohë me thënë të drejtën kam patur. E mirë se dhe emocionet janë gjë mirë. Po të ishim ball për ball, besoj edhe këto emocionet do i kishin transmetuar akoma më mirë. Po, në të vërtet do donim të përgëzonim edhe për këtë sistemimin e rregullt të platformës, sepse kemi pasur raste që kemi qenë edhe në debate ball për ball, domethënë në debate live dhe ka qenë edhe pak më e vështirë për të kontrolluar se kush do thoshte, kush kishte radhën e fjalës, kush do fliste, çfarë komenta jepeshin, sepse flisnin shumë veta njëkohësisht edhe ishte pak bëj pak më, po. Kurse këtu është shumë e rregullt. Më bëqevi që keni këtë loj opinioni. Po quna ti pas keni turt, jo, e? Nga pak. Ja jemi në vajzat më këshu, më të zhumshme. E po shumë mirë, se zakonisht janë. Si gjithmonë një gjinja femërore më bizotëron, pak. Shumë gjaj mirë. Shumë gjaj mirë me më bizotëru gjinja femërore. Nuk është tek më bizotërimi, po respekti. Oh, oh, oh. Ja, më pëlqeve që farë, se do ta ruaj këtë pjesë tek regjistrimi kur të dalë në Facebook. Jo, më bëhet shumë qefi që keni këtë marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin, me kolegët tuaj. Mund të jap dhe një ide për temën me cilën po, më qenë shumë? Po, patjetër. Ishte antarësimi Shqipërisë në Bashkinë Evropiane, i cili nuk është ai dobëkrurës. Mendoj se ishte shumë aktuale sepse vetë Shqipëria përpiqet shumë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe ne për të mësuar nëse ishte Bashkimi Evropian ai që kishte më shumë përfitim nga ne apo ne nga Bashkimi Evropian. Në fakt është edhe aktuale si temë dhe do ishte mirë që ta kishit trajtuar, kështu që rregull presim edhe pak Kyrin.
gjithashtu mund të bëjmë dhe këto sekondat e fundit një falënderim. Patjetër. Atëherë përveç se anëtarëve të grupit dhe mësuesës tonë, që na ka mbështetur në çdo moment, duhem të falënderojmë edhe grupin kundërshtar, që na dhanë emocione të bukura, na aktivizuan, le të themi, ato drita për të krijuar argumente të reja në çaste në kohë rekord, le të themi. Dhe ne shijuam shumë, ishte një debat mjaft i mirë. Si nga ne, ashtu edhe nga ana tjetër. Gjithashtu edhe ne. Shumë faleminderit, e njëjta gjë blen edhe për neve. Ishte një eksperiencë e re dhe mjaft e bukur. Pse jo, mirë do ishte ta bënim edhe vitin tjetër pas çka se ne jemi maturantë dhe besoj se ishte herë fundit për ne. Ja do i themi Libunetik që të organizoj kështu debata dhe të zgjeroj. Po, të zgjeroj grup motion, të organizoj debata dhe për studenta. Më vjen mirë në fakt që e keni shijuar si experience. Më besoni që ka shumë rëndësi edhe qoftë edhe vetëm pjesëmarrja, por sigurisht edhe pikët e juristë, se fundja për atë luftojnë. Kështu që në rregull, ndërkohë që për llogaritën edhe pikët, do ftoja Jurin nëse ka ndonjë koment për të bërë. Përshëndetje Ana. Përshëndetje Olta. Do të thoja një dy fjalë, ju falenderojmë gjithë pjesëmarrësit që na mundësuan të ndjekim këtë debat midis palëve, megjithse ankesa jonë si juri nga këto diskutimet ishte që nuk e ndjema shumë debatin, veçanërisht në pjesën e parë, ku folën të antarët e të dyja skuadrave. Ne patëm këtë ndjesin që argumentat ishim ka që pranë njëri tjetërit me zi bëm diferencën se për qarë qëndrimi po fliste njëra skuadrë e për qarë qëndrimi po fliste skuadra tjetër, ndërkohë që edhe pyetja ishte ngritur në një mënyrë të tillë që ta bënte pak më të nevojshëm këtë pozicionimin e antarëve. Do donim që të kishte një energji më të madhe, meqense edhe është një tematik e cila është e pranishme në zgjedhjet e së cilit nga ju, së cili nxjerr foto, publikon foto në Instagram, në Facebook, ndoshta jo aq shumë, po me siguri që edhe ju jeni disi përfshirë personalisht në këtë diskutim, edhe nuk e ndjem aq shumë atë qëndrimin tuaj personal te kjo pjesë. Pastaj debati mes liderëve ishte më i qartë edhe qëndrimet ishin më të lehta për tu, ishte më lehtë për ne që të merrnim një vendim. Faleminderit. Shumë faleminderit Olten për komentet. Jam shumë e bindur që dhe nxënësit do t'i marrin këto komente dhe do t'i kthejnë në fort, do doja thoja unë. Pra ti përdor ato që të përmirësohet në debatin tjetër. Pasi këto komente me vërtet do ju ndihmojnë juve edhe qoftë edhe në formimin tuaj personal apo qoftë edhe nga jo profesional. Këto debate ju thash janë shumë të mira për të shfrytzuar dhe për të përfituar sa më shumë nga këto debate. Ndaj mos ngurroni asnjëherë të përfitoni nga të tilla debate, të tilla aktivitete, përpiqeni të aktivizoheni sa më shumë si të rinj. Në rregull, ndërkohë që për llogaritën pikët ne mbetemi gjithë sy e vesh, na mungon vetëm ajo muzika për pak suspansë, po jam shumë e sigur që jeni optimist, apo jo? Po isni pikët maksimale. Jo,
Po, sigurisht që po, jemi optimisti, jo. Bërë që i kënë qeni optimist dhe rëmërë një optimismin. Por fundja e në si ka pjesë marja. Unë ju asëqarova dhe më parë që nuk jemi në fazën ku juria do përcaktoj kush është një fitues apo një jo fitues. Pa jemi thjesht në fazën e vlerësimit me anë të pikëve. Po sigurisht dhe këto pikët bëjnë diferencën më vonë. Ndaj nuk janë kaq të parëndësishme sa mund t'ju duken. Rastisht si gjithash edhe njohjet e reja janë shumë të rëndësishme. Sigurisht, sigurisht. Në rregullat here, me sa shohë juria i ka pikët gati. Leftoj jurin të na i thojt, të na i bëjt ditur. Po vazhdoj unë, Ana, me prezentimin e përgjigjeve. Ne kemi vendosur që shkolla Fuad Babani të vlerësohet me 209 pik, ndërsa shkolla 11 Shkurti me 179 pik. Shumë faleminderit juris për vlerësimin, ju falenderoj edhe shumë dhe ju nxënës dhe që u bët pjesë e këtij debati, faleminderit mësuesit të cilët kanë kontribuar shumë në përgatitjen e këtij debati. Dua të falenderoj dhe jurin si dhe stafin e Libernetik që ishin pjesë e jona, duke ju uruar një mbrëmje të këndshme. Unë ne po e mbyllim atyre takimin e sotëm dhe shpresoj të shihemi sa më shpejt. Mirupafshim. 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 Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim.